Natürlich, aber nicht mit Cursive Document. Sot kemi bërë një diskutim paraprak për të paraprirë vendimarrjes së ditës së shtunë, ku do të konsolidojmë të gjithë listën e kandidatëve për kryetar të bashkive, si dhe për këshillat bashkiak. Për kryetarët e bashkive do të vendosim emër për emër ditën e shtunë, për këshillat bashkiak do të konsolidojmë të gjitha kriteret dhe pastaj do të mandatojmë të deleguarit sipas qarqeve që të depozitojnë sipas afatit listën e kandidatëve për të gjithë këshillat e bashkive për zgjedhjet e 30 qershorit. Zotë Ministër, sa kandidat do kenë në 30 qershor? Në 30 qershor ne do të kërkojmë votën e qytetarëve në të 61 bashkitë e vendit për të marrë një mandat për 4 vitet e ardhshme në drejtimin e mundësisht të 61 bashkive. Sotirama, cilat bashki do t'ja lini pjesë tjetër koalicionit, aleatëve? Cilat bashki do t'i lini aleatëve? Ne jemi regjistruar me një koalicion, si që dini dhe ju, dhe kandidatët do t'jen kandidatë të koalicionit, natyrisht. Sotirama, keni frik nga kandidaturat e Bindjes Demokratike nga opozitarët e tjerë? Tani, në garë, në demokraci, hyet për të fituar dhe hyet me besimin që i jep zgjedhësve alternativën më të mirë. Nuk udhëhiqesh nga frika e atij që ke përballë, por udhëhiqesh nga përgjegjësia për të dhënë ti maksimumin. Pastaj, sigurisht, janë qytetarët që vlerësojnë dhe fiton më i miri. A jeni ende të hapur për të pranuar Partinë Demokratike të regjistrohet jashtë afateve në zgjedhje për 30 qershorit? Partia Socialiste nuk bën regjistrime subjektesh të tjera në zgjedhje. Këtë çështje e trajton qartësisht ligji zgjedhor dhe mbi bazën e ligjit zgjedhor funksionon një administratë zgjedhore që në krye të vet ka Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në 2017-ën kishte një ligj zgjedhor dhe u rivendosën afatet fal marrëveshjes politike së drama. E përjashton në 27 maj të dytë? Jemi në 2019-ën, në mos gabohem. 2017-a është tani më histori. Në 2017-ën kemi bërë një përpjekje të jashtëzakonshme, të njëanshme, të udhëhequr nga unë në atë rast, që duke pasur edhe përgjegjësinë më të madhe, kam bërë edhe sasinë më të madhe të lutjeve për opozitën dhe për kryetarin e saj. Sot jemi në kushtet kur kemi vetëm një përgjegjësi, t'u japim qytetarëve shqiptar kandidatët më të mirë, jo thjesht për të fituar zgjedhjet, por për të drejtuar me sukses në 4 vite të ardhshme bashkitë e vendit. Rama, jeni mërzitur që nuk do keni lulëzim bashkën për ballë? Bëni një marrëveshje që të flisni. Jeni mërzitur që nuk do të keni lulëzim bashkën për ballë? A jam i mërzitur që s'do kem për ballë? Duhen gjëra shumë të mëdha që unë të mërzitem. Unë jam sigurisht i keqardhur, patjetër, që opozita e Partisë Demokratike dhe e si motrës saj të vogël Lëvizjes Socialiste për Integrim ka vendosur të shkojë në një rrugë pa krye. Unë uroj që të jetë një rrugë me kthim për ta, por nuk kam ndërmend të bëj asnjë përpjekje që ata të kthehen nga ajo rrugë, sepse në fund të ditës besoj që ajo që është më e rëndësishmja është që sistemi të garantojë pjesëmarrjen e gjithë secilit. Por në një sistem demokratik,
askush nuk është i detyruar të marrë pjesë me zor në një proces zgjedhor, dhe në momentin kur nuk ndjen detyrim ndaj atyre që përfaqëson, ka marrë fund. Nuk ka një detyrim më të madh se sa ai dhe nuk ka mbi të gjitha një detyrim ligjor për të marrë pjesë me zor në zgjedhje. Nga ana tjetër, s'ka asgjë që e detyron palën tjetër, në këtë rast shumicën qeverisëse, që të tërheqë me zor në procesin zgjedhor ata që nuk duan të marrin pjesë në zgjedhje. Është një moment sigurisht i pazakontë, por ka gjithë potencialin e vet për të krijuar një situatë të re politike. Nuk kam asat zotë civile në 3 qershor, zoti kryeministër, sepse opozita ka paralajmëruar pamundësimin e zgjedhjeve dhe nuk janë tërhequr pavarësisht paralajmërimeve tuaj që do dënojnë me burg ata që pengojnë qytetarët për votën. E keni gabim, unë nuk kam bërë asnjë paralajmërim për opozitën në kuptimin e udhëheqësve, sepse ata nuk kanë nevojë për informacion lidhur me një bazë ligjore që e kemi martuar bashkarisht kur ata kanë qenë në shumicë. Unë thjesht mendoj që ne kemi detyrimin të informojmë të tjerët që në padijeni të legislacionit, në padijeni të ndëshkimeve përkundër shkeljeve të ligjit në procesin zgjedhor, mund të përfundojnë pa qënë në djeni se përfundimi është aji, aty ku s'kanë se përfundojnë për logari të një udhëheqësi, të një udhëheqësi tjetër, apo të një grushti drejtues që i bie kokës. Zotë Rama, sa demokratike mund të jenë zgjedhjet e 3 qershorit, kur Partia Demokratike nuk do marrë pjesë dhe një pjesë e mirë e zgjedhjeve do të jenë të papërfaqësuar? Në një palë zgjedhje, të gjithë duhet kenë të drejtën të zgjedhin. Dhe gjithkush ka po ashtu të drejtën që të mos zgjedh, pra të qëndrojnë në shtëpi. Ata që zgjedhin marrin një përgjegjësi individuale për të dhënë besim tek një kandidat apo tek një tjetër, tek një parti apo tek një tjetër, dhe mbi bazën e atij besimi vazhdon funksionimi normal i sistemit demokratik. Ata që nuk marrin pjesë në zgjedhje, ja kanë lënë të tjerëve këtë përgjegjësi dhe i nënshtrohen në zgjedhjet së tyre, njësoj si të gjithë tjerët. Kështu funksionon sistemi. Zgjedhjet demokratike në një vend nuk i bën pjesëmarrja ose mos pjesëmarrja e 1, 2, 5, 17 partive, as siç është rasti pjesëmarrja e 40 partive, por i bëjnë standardet. Dhe për sa kohë standardet janë të garantuara, sigurisht të përmirësueshme dhe në përmirësim të vazhdueshëm zgjedhje pas zgjedhjeve, këtu nuk kemi të bëjmë me një cënim të sistemit demokratik. Këtu kemi të bëjmë me një vendimmarrje politike legjitime të një force politike që në një moment caktuar vendos të vrasë veten politikisht. Këtë nuk mund t'ia ndalosh dhe i takon zgjedhësve të asaj force që të marrin vendimet e tyre në raport me atë vendimmarrje dhe të mbajnë qëndrimet e tyre në vijim të rrugës. Rama, po pse ju ka kërkuar që ta zgjidhni vet krizën politike me sjush? Kur do ta zgjidhni? Dhe a jeni negociata apo keni biseda me Partinë Demokratike? Unë nuk kam dëgjuar një kërkesë Brukselit për të zgjidhur ndonjë krizë. Unë kam dëgjuar që Brukseli apo Berlini apo Parisi apo shtoni këtë doni në aspektin e miqve dhe partnerve ndërkombëtar, apo Washingtoni, kanë thënë që kjo është një çështje e politikës brendshme. Dhe ju takon palëve. Tani, palët kanë marrë vendimet e tyre, procesi është ky, dhe ne ka ardhur koha që ti besojmë plotësisht sistemin që kemi zgjedhur dhe të mos kërkojmë më zgjidhje ad hoc për një krizë të krijuar artificialisht që pastaj të ketë një tryezë, që pastaj të ketë një zgjidhje, që pastaj të dalin përfitime, sepse me sa duket, më shumë se sa na ka rritur dhe na ka fuqizuar demokratikisht, kjo nuk na ka lënë të rritemi aq shpejt sa duhet dhe të jemi aq të fortë në konstitucionin tonë demokratik sa duhet ishim përderisa arrim dhe diskutojmë akoma në këtë formë
Jo ju, se ju këtë detyrë keni, po flas në debatin politik se ç'a ndodh kur një parti bën kështu apo një parti bën ashtu në raport me të tërën. Në raport me të tërën nuk ndodh asgjë. Në raport me atë parti apo me atë parti tjetër, konsekuencat janë të natyrës politike dhe janë konsekuenca që i përcakton sjellja e zgjedhjeve të tyre. Pra zoti Rama, ishte gabim 17 maj 2017-s, nuk do ketë një tryezë të dytë, e quani gabim? Ky është konkluzioni juaj. Unë po ju pyet. Kam këtë konkluzion, kështu që unë mendoj që jemi në 2019-ën. Ajo ishte një zgjidhje, e bërë me shumë vullnet mirë, e bërë me të gjithë dëshirën e madhe që të ketë një moment ndryshimi thelpsor në qasjen e politikës ndaj zgjedhjeve, që dha si rezultat procesin zgjedhor më të mirë që kemi pasur ndonjëherë në të gjitha aspektet, por që nuk çoi në maturimin e nevojshëm të Partisë Demokratike në këtë rast, apo në maturimin e nevojshëm të një pjesë të politikës. Kaq.